61-vjeçaria martohet me 24-vjeçarin planifikojnë të bëhen me fëmijë. Një gjyshe 61 vjeç dhe bashkëshorti i saj i ri, 24 vjeç, kanë njoftuar se po planifikojnë të kenë fëmijën e tyre të parë së bashku përmes një nëne surrogat, pavarësisht diferencës së tyre 37 vjeçare në mosh. Kuran Mekajn dhe gruaja tij nënë 7 fëmijëve nga Gjeorgjia u takuan për herë të parë në vitin 2012, kur punoni në zinxhirin e ushqimit të shpejt, kur ai ishte vetëm 15 vjeç. Gruaja tashmë ka 7 fëmijë dhe 17 nipër e mbesa, por çifti tha se ndihen se meritojnë fëmijët e tyre. Kur u martuan në shtator të vitit 2021 dhe u bën disa muaj që jemi gati të krijojmë familje. Gruaja 61 vjeç ka 7 fëmijë dhe 17 nipër e mbesa, por ka thënë: "Ne mendojmë se meritojnë fëmijët tan." Dyshja u përpoqën të mbeteshin shtatzan vet, por për shkak të moshës së saj, ata vendosën t'i drejtohen zëvendësimit ose birësimit.